Ka një zhgënim të madh nga politika, një zhgënim që është kthyer në revolt dhe urrëtitje për politikën dhe politikanët, veçanërisht këto vite të fundit. Rama ka dëntuar të baltosë të gjithë. Me angazhimin e tij makiavelik të Ramës, kjo revolt qytetare është zhndërruar Në gati o rejtje kundër të gjithë politikanëve pa përjashtim, Rama është kujdesur për të mbajtur të pakufizuar pushtetin personal të i paraqes të gjithë politikanët si ignorant, mediokër, të korruptuar, të inkriminuar, njësoj të lidhër me trafikantët dhe trafiqet, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të deklaronte se me që të gjithë jemi një loj të këqinj, atë herë s'ka në voj dhe asë vend për ndryshim. Kështu, mirë jemi me mua dhe me enturazhin tim, sepse më të mirë se mua dhe me antaret e sekti tim nuk keni për të gjetur. Kjo lloj diabolike e ka bër që të gjithë shqiptarët të revoltohen e gërsohen acarohen me të gjithë pa përjashtim, duke i konsideruar të gjithë një lloj të koqinj. Gjetja zgjidhjes së re për largimin e gjithë politikanëve pa përjashtim dhe zëvendësimin e tyre me një klasë krejtësisht re politike nuk rezulton të jetë një zgjidhje lehtë. Prandaj secili prej qytetarëve ka preferuar të gjejë zgjidhjen më të lehtë, individuale, duke iu drejtuar emigrimit. Jo të gjithë politikanët janë pjesë e narkoshtetit të Ramës. Nuk rezulton vërtet, të gjithë politikanët pa përjashtim janë mediokër, hajdut, kriminel, trafikant, por Rama, për interesat dhe pushtetit të ti personal, ka arritur t'ju injektoj qytetarëve sindromin e të gjithëve një lloj të këqinj për ta bërë problemin pa zgjidhje. Gjë ka mundosur atit të ruaj e forcoi pushtetin personal, si i keqin në pushteti rrethuar nga të këqinj të një llojit që duan të marrin pushtetin. Shqipëria në drejtimin e ramas, si asnjëherë tjetër më parë, është ndërruar në një regjim tipik oligarkik, kriminal, banditeske me djokër, ku qeverisja, mazhoranca dhe administrata publike kanë numër shumë të lartë të ministrave, deputetëve dhe zyrtarëve të larë të cilët janë të zhytur thellë në korrupsion, me rekorde të tmerrshme kriminale dhe lidhje të ngushtë të krimit me drejtuesit e lartë të qeverisë, të implikuar rëndësishëm në trafikun e narkotikëve të lidhur me klane mafioze, kombëtare, rajonale e ndërkombëtare, me formim me djokër e arsim të dyshimt universitar përmes fitimit të diplomave fallso me rrushfete. Shqipëria Ramës cilësohet narkoshteti i parë evropian, por jo të gjithë politikanët janë pjesë e kësaj bande sektare, madje një pjesë e tyre janë viktima të luftës me këto banda të korruptuara, të inkriminuara, të lidhura me mafian, apo të bërbërë nga ignorante mediokër, djokër, thënë dryshe, mes politikanve ka disa ndoshta jo shumë që janë goditur dhe eliminuar nga drejtuesit e narkoshtetit të Ramës, dhe që nuk është aspak realiste, të cilësohen një lloj të këqinj, si antarët e sektit të Ramës, dhe të urrehen një lloj si ata. Rama në 2013 e institucionalizoi regjimin e sektit të tij, në zgjedhjet e 21 qershori 2013, Rama për të fituar karrigen e kryeministrit, pra për të arritur qëllimin personal rriti në mënyrë të konsiderueshme në grupin e ti parlamentar, numrin e politikanve të korruptuar, të biznesmenve e manjadve të medjas të pasuruar në mënyrë të paligjshme për mes lejeve të ndërtimit, tenderave me fonde publike, privatizimit të aseteve publike, e fitimit kliente të lejeve të koncensioneve, të individve me rekordet të të mërshme kriminale, të përdoruesve të drograve të rënda e të lehta dhe të implikuarve në trafiku në lëndëve narkotike, të atyre me arsim të dyshimt që rezultojnë të përsimuar me diploma falso. Se rama ka vrar konkurimin dhe meritokracin. Të gjithë këta individ, plus kukullat, jesmene dhe zagarët le haqenës aktiv në median klienteliset të sektit rama të orkestruar nga rama, kanë formuar së bashku në Shqipëri sektin rama, që ka marë pengit demokracin, duke vrar në kryet e herës konkurimin e ndershëm dhe eliminuar meritokracin. Sekti Rama, ndër të tjera, ka mundur që të arri objektivin e fitores në 2013-ën, duke gënyur votuesit me programin Rilindja, duke bler vota me parat e krimit dhe kultivimit të kanabisit, duke kërcënuar votuesit me individet me rekorde kriminale apo drejtuesit e trafikut e kultivimit të drogës, duke shpifur ofenduar dhe sulmuar të gjithë kundështarët për mesë medjas klienteliste, të paguar me parate korupcionit, krimit, trafikut të narkotikve. Sekti Rama ka uzurpuar gjithë shka, së fundmi edhe drejtsin. Andarit e sektit Rama rezultojnë më të pasurit e kovendit dhe të administratës publike, ndërkoj që disa individ të heshtur të këti sekti në kovend, ata me profil kriminal, kanë folur shumë pak, ose as pak në kovend, por kanë kërcenuar kolegët kundërshtar deri edhe për mes goditjeve fizike, pra pjesa mojema dhe këtyre individve janë personaje që s'kan as një lidhje me politikën, me veprintarim parlamentare, me qeverisjen, pra me demokracin, por janë përdorur nga rama për të vënë në kontrol të gjitha institucionit e shtetit dhe për të kërstënuar kundështare të ramës. Së fundmi, sekti rama me votat e antarve të sektit të ti, përgatitit e renin e për për vënjë nën kontrol edhe të drejtsis, gjë që ka filluar të shqetsoj edhe shqiptarët edhe disa nga ndërkomtarët. Rama është për gjegjës si por edhe klientela ti. si kryesor për këtë situatë është rama, që është një kosisht ideatori, orkestruesi dhe përfituesi kryesori këti projekti të rezikshëm dhe shkatërrimtar për vendin. Duke që një kosisht, zotëruesi një pasurie prej 200 milion euro në logari offshore dhe eventualisht, dhënuesi ligjit federal për financimin e fushatës elektorale presidenciale në shtetet e bashkuarët Amerikës, por përgjegjësia për lejimin e formimit, zjarimit dhe forcimit të këti sekti është e shumë fisht. Naturisht pari mbi të gjitha e Ramës që ka ideuar, organizuar dhe realizuar këtë skem në formën perfekte, duke qenë njëkohësisht përfituesi kryesor i saj. I të gjithë individëve që kanë pranuar të implikohen në këtë veprimtari të pamoralshme, antidemokratike dhe me shumë gjas të dënueshme e me pasoja. Drejtuesve të lartë të Partisë Socialiste dhe anëtarëve të forumeve që për interesa të vogla kanë qëndruar indiferent e aleatëve që për interesa pushteti janë bërë me ose pa dashje pjesë e këtij projekti Ja që duhet bërë, ndërko që era e re ka filluar të fry globalisht po thuaj se kudo, ma adi edhe në Shqipëri, është e nevojshme që vetë shqiptarët të kërkojnë dhe mbështesin disa veprime që mundësojnë largimin në but, sa më të shpejt dhe papasoja për jetën e qytetarve dhe stabilitetin e vendit të sektit rama, para se vendit të zhytët një një humner fataliteti. Konkretisht, të gjithë kundështare të këti sekti të bashkuar pas një dalim, duhet të kërkojnë dhe të mbështesin zbatimin në zjedhe të ardhshme të lira të të ndershme të kërkesave të më poshtë konkretisht të atyre për të përjashtuar nga kandidimi të të gjithë ministrave, deputetve, kuretarve të bashkive dhe nga drejtimi në administratën publike të zyrtarve të lartë në post të kyqe që kanë logari bankare offshore ose të padeklaruara të vendosura në logari jashtë vendit rezultojnë me rekordet të të mershme kriminale në zbatim të ligjit të dekriminalizimit. Rezultojnë për dërruës të drogës apo të implikuar në kultivimin apo trafiku e narkotikve. Zotërojnë pasurit të dyshimta prej disa milion e erosh të vendosur a krejtësisht apo në piesën më të madhe për mes lejeve të ndërtimit me tendera. Nga fondet publike nga privatizimi aseteve publike me leje klienteliste të koncensioneve të cilat janë të njohura nga publiku si blerës të votave, kërcenuës të votuazve apo financuës të dhejnë të kryetarit të partis, rezultojnë me arsimim të fituar me diploma falso apo të pamjaftuashëm, po ashtu të prejashtonë për gjithmonë për të marrë me politik dhe eventualisht të ndëshkohen penalisht ata kryetar të partive të cilët rezultojnë të pa aftë për të penguar me ose pa dashje aplikimin e pes kërkesave të mësipërme. Moralisht, kylloj vetingu politik për pastrimin e politikës duhet të njësë si një procesi brëndshëm në të gjitha partit politike.